Qofse shtrohet kush fitoi dhe kush humbi me arritjen e këtij lloji konsensusi, deri tani duket sikur është arritur, se mos harroni se prapë mund të ketë të papritur se Edi Rama është i paparashikueshëm më shumë se këta të tjerët. Unë mendoj se në këtë aspekt ka fituar Basha Meta më shumë në kuptimin e këtij lloji drafti që po, sepse duhet të shikojmë gjithë historikun se si nisi drafti. Drafti nisi me një tendencë për kapje të drejtësisë kështu të dukshme fare, dhe është bërë një betejë gjatë për të mos u kapur drejtësia nga Rama deri ditën e fundit, mendohet. Pra në këtë aspekt ka qenë shqetësimi i opozitës në fakt për mos u kapur drejtësia. Ky ka qenë shqetësimi opozitës. Po zoti Rama ja ka lënë në një farë mënyrë, ja dorëzoi suverenitetin ndërkombëtarve, ambasadorëve, dhe nuk u morë drejt për drejt me reformën. Tani, kjo që ja dorëzoi suverenitetin ndërkombëtarve Rama, kjo është loja e radhës e Ramës. Kjo është si kur thotë që stadiumin ne donin na tjetë bulevardit, po na thanë francezët që stadiumin e keni mirë këtu.